Të nderuar shikues, kemi mbërritur në minutat kur përmes meteorologes ton marrim edhe parashikimin e motit për ditën e sotme dhe orët në vim. Tanja Porja, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Kur parashikohet të kemi një përmirësim të situatës hidrometeorologjike në vend, sepse duket se rreziku na kanoset sërish, e pamë edhe nga raportimet e gazetarëve. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesit e Radio 9. Në fakt pjesa më e madhe dhe më problematike ka kaluar. Aktualisht kemi rreshje shumë të pakta në zonat veriore dhe në qendër, ndërsa rreshjet me intensitet mesatar dhe përkohësisht intensiv, do thosha, janë të lokalizuar kryesisht në zonat lindore, por edhe në zonat jugore. Megjithatë, kjo situatë edhe në zonat jugore pritet që për 3-4 orë në vim të përmirësohet, të mbetet vetëm me rreshje të pakta edhe pjesa lindore dhe jugu, pra rreth mesditës kemi një tërheqje të rreshjeve drejt territorit grek, duke lënë pjesën tjetër të territorit shqiptar me rreshje të pakta dhe sasi të papërfillshme kryesisht veriu dhe qendra, por rreshje të pakta do thosha për zonat jugore. Ndërkohë në pjesën e dytë të ditës së sotme kemi largim të rreshjeve nga gjithë territori shqiptar, presim që sonte në mbrëmje dhe gjatë natës të kemi kryesisht kthjellime. Kjo situatë vijon për disa ditë, të paktën deri nga fundjava, presim të kemi kthjellime dhe vranësira dhe jo rreshje. Alba, kjo është situata për ditën e sotme, megjithëse presim për temperaturat në fakt të kemi një ka patur një rënje, ka qenë lehtë kjo kryesisht në zonat e ultërsisht përndimore, por më e ndjeshme ka qenë në zonat malore, aty ku sonte mesnata mbrëm ka sjellë edhe kryesisht sasi të rreshjeve në lindje dhe në juglinje. Megjithatë, temperaturat do të vijojnë të bien, kemi thënë që dje në fakt që e mërkura dhe nitja do të kenë temperatura shumë të ulta, -5, -6, por zonat e ulta dhe ato bregdetare mbeten në vlera pozitive. Alba, dhe më pas në fundjavë kemi edhe një stabilizim të kushteve termike, po ashtu presim që të kemi prezencë dhe të vranësirave, prezencë më të dukshme të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Tanja, ndoshta kemi një situatë të rikuperuar për momentin, një stabilitet termik, megjithatë sinjalet që na vijnë nga parashikimet afatgjata, cilat janë? Kemi lajme të mira, Alba. Shumë shkurt doja të thoja që kemi vetëm një ndërhyrje të vranësirave dhe rreshje në data 30 apo 31 ose mund të shtyhet deri në 31 janar dhe një shkurt dhe më pas ka sinjale shumë të mira për muajin shkurt, pasi presim një periudhë goxha të gjatë, të paktën 7-8 ditore pa rreshje ose kur rreshje do të jenë prezente do të jenë vetëm në zonat izoluara dhe në sasi krejt të pakta. Ndërsa vlera termike deri në këtë moment ka sinjale që temperatura do të mbeten të ulëta, do kemi her pas here 2-3 ditë me temperatura shumë të ulëta, por përgjithsisht do të jenë në vlera tipike të muajit shkurt, vlera -2 apo -3 në zonat malore, ndërkohë maksimumi jo më shumë se sa 10 apo 12 gradë Celsius. Pra, informacionet dhe sinjalet për parashikimin 2 javor janë goxha pozitive. Nuk presim më rreshje në horizont përveç një 2 ditori, por me sasi të pakta, nuk jemi të sigurt 30-31 apo 31 janari dhe një shkurt, megjithatë janë shumë ditë në mes që do të na lejojnë të rikuperohemi nga përmbytjet e, po themi, gjithë këtij janari. Tanja Porja, faleminderit për informacionet e sakta të çdo mëngjesi nga studio editari dhe për korrektesën. Natyrisht ne qëndrojmë në koherencë duke u ritakuar bashkë sërish mëngjesin e ardhshëm për parashikimet e orëve tjera.